U gëzojshin mos pe merr uji urën. Merre me men. Taman mrriva në Prishtinë, lajmet pe merr uji i Ujmonit nëpër Ibër urën. Besoni do portale të këtij pushtetit që i ka ditë të numrume. Ose ma mirë me thonë edhe orë të numrume, se mund jau llogarisim edhe sa ju kanë metë. U gëzojshin mos pe merr uji urën. Merre me men. Çfarë njerëzish janë ta kështu? Çfarë njerëzish janë ta kështu që gëzohen mos pe merr uji urën edhe themi që Albini e Fatoni s'kanë bo kurgjo. Qe sa e dojnë Mitrovicën ata? Qe sa e dojnë juve ata? Po, edhe unë dhe Fatoni jemi këtu për mu zotu para juve, që nuk ka ujë që i merr këto ura. Këto ura janë ura të forta. Prandaj urat janë të qëndrueshme, njëra është e përfunduar, tjetra po ndërtohet e do të përfundojë, sepse ne e duam Mitrovicën si asnjë tjetër e si askush tjetër. Faleminderit shumë të gjithëve.